Në kuadër të programit të ri të Ministrisë së Mjedisit dhe Bankës Gjermane për Zhvillim, landfilli i Maliqit do të përfitojë një paketë të rëndësishme investimesh. Këto investime parashikojnë ndërtimin e 2 qelizave të reja për trajtimin e mbetjeve, të cilat do të garantojnë kapacitete të mjaftueshme për një periudhë 20 vjeçare për zonën e menaxhimit të mbetjeve të Korçës, bën me dije administratori i landfillit. Kemi marrë si projekt të ardhshëm implementimin e sistemit MRF që të bën ndarjen e materialeve në landfill. Mos të depozitohet çdo material me në landfill, po të bëhen disa ndarje, plastika, kartoni dhe metalet, që të gjitha do bëhen si ndarje këtu dhe në landfill do bëhet vetëm depozitimi i mbetjeve organike tashmë. Pjesa tjetër është një sistem që mund të kalojmë përsëri për rishitje ose si lëndë e parë për disa biznese të ndryshme të cilët mund të konkurrojnë për t'i marrë si lëndë të parë si materiale. Fazat e tjera janë implementimi i qelizës 2-3 dhe një sistem i ri për pjesën e trajtimit të ujrave, të cilat do jetë shumë voluminoze se kjo që kemi aktualisht. Së fundmi për një vizitë në landfill ka qenë dhe Ministri i Mjedisit Sofjan Jaupaj, i cili tha se ky projekt përforcon angazhimin institucional për mbrojtjen e mjedisit, menaxhimin e qëndrueshëm të mbetjeve dhe zhvillimin afatgjatë të komuniteteve lokale, fal administrimit efikas, përdorimit të teknologjisë së duhur dhe zbatimit të programeve të ndërgjegjësimit për të rinjt. Trajtimi i mbetjeve në këtë landfill vijon sipas standardeve më të larta mjedisore.